Ka nisur lidhjen me Beatrix, por Donaldi ende po e mban këtë shenjë të Borës. Borës Emani dhe Donald Veshaj dikur kanë qenë një çift shumë i dashur, por lidhja e tyre duket se ka përfunduar, edhe pse ata të dy shkëmbyen një puthje në emision. Gjërat ndryshuan për Donaldin kur shoqja e ngushtë e Borës Emanit u largua nga shtëpia. Disi, Donaldi u ndjej çliruar dhe nisi të tregoj pëlqimin e ti për banoren dhe këngëtaren Beatrix Ramosaj. Tani dyshja janë duke shijuar romancën e tyre brenda shtëpis, ndërsa para pak ditësh kanë dhënë edhe puthjen e tyre të parë në buz. Por Donaldi ka ende diçka të Borës që nuk e ka hequr ende. Një lloj lidhse të zezë të Borës, ai ende po e mban në dorë.